Bashkia e Shijakut në bashkëpunime ujësjellës kanalizime Durrës, sektori Shijak, kanë përfunduar investimin për jetin e ri shpërndarës të qytetit. Është lagja Kodër që është e furnizuar e para, ndërkohë që më herët specialistët e ujësjellësit kanë bërë me dije se kanë bërë testin e linjës. Investimi në fjalë është 331.6 milion lek dhe përveç rrjetit të ri të furnizimit të qytetit Shijak, përfshihet dhe rikonstruksioni i depos. Ky investim është mundësuar fal kujdesit të bashkisë dhe mundëson furnizimin pa ndërprerje me ujë të pishëm. Lagja Kodër është e para që është furnizuar në këtë projekt, duke qënë se ajo ka pasur problematika të shumta të furnizimit me ujë të pishëm. Furnizimi me ujë nga rrjeti i ri do të bëhet me seksione të përzjedhur nga ana e ujësjellës kanalizime Durrës, me lagje të caktuara, derisa të mbulohet furnizimi i plot për të gjithë qytetin. Përveç shtimit të linjës së re të furnizimit, Bashkia e Shijakut dhe ujësjellës kanalizime Durrës kanë ndërtuar dhe kasetat përkatëse për instalimin e macave të rinj të ujit. Lagjet e tjera të qytetit të Shijakut do të furnizohen në ditët në vijim, deri në objektivin final, atë të vënjes në funksion të gjithë rrjetit të ri shpërndarës. Qyteti i Shijakut së shpejti do të përfitojë dhe një investim të ri që lidhet me tubacionin e ri plastik të dimensionit 500 mm, i cili është ndarë në dy segmente, i pari nga depoja e Shilores, drejt fshatit Marikaj, dhe i dyti nga Marikaj në Vorë. Kjo pritet të zgjidhë përfundimisht problemet e lidhjes së paligjshme dhe amortizimin e rrjetit në shumë segmente të tij.